pas vërë ndjenje të veçan të mburjes, për shkak se jo veç, si thash edhe në fillim, nuk jam befasu fare me sa shumë Kosovarë janë paracit për të ndimu, sepse kam prit një gjëtë të tilë, po kam qenë shumë falendëruse, jam mburë me profesionalizmin e të gjithve. Dhe thanë, në Secilin Mbledhje Qeverie, një nga ministrat që kishte punë me një grup të njerëzve që kishin ardhur nga Kosova, o ishin policë, o ishin mjek, infermier, psikolog, apo inxhinierët që na u bashkan gjithë neve, të gjithë kanë patur vetëm fjalë miradije për profesionalizmin, për shpejtësinë edhe për korrektesën me cilën kanë punuar njerëz. Ndaj po kam pasur një mburje të veçantë që vi prej Kosovës edhe na kanë ardhur ndihmë vëllezërit e motrat që ishin shumë profesionistë në fushat e tyre. Ndërsa unë vetë nganjëherë ndihem që jam prej Kosovës kur jam në Shqipëri, nganjëherë e harroj atë fakt për shkak se jam ambientu aty. Gjatë kësaj kohë nuk e kam patur fare atë ide, thjesht harron, në fakt ti e harron për veten. Kur ke një krizë të tillë për ta menaxhuar, edhe je komplet në një tjetër mod të funksionimit. Kështu që gjatë kësaj kohë kemi qenë gjithnjë. S'ka pas dallime të tilla.